Dy persona kanë humbur jetë dhe 25 të tjerë janë infektuar nga virusi i nilit, përëndimor në Greqi bën më dje që ndra e prandelimit të sëmundjeve efektive në Athin. Të dy viktimat ishën bitë të djetë vjeqë, është viti i trejt të rrjesht që kërë virus shkakton të vdekura në Greqi. Ajo është shfaqër për herë të parë në vënd në vitin 2010, pas disa dikadash në një form e pedimie, që përfshirë më shumë se 260 persona, prej të cileve 190 u prekën ka dhe encefaliti, dërsa nëmri viktimave arritën në e 35, kresisht të moshës 60 vjeq. Dere në vitin 2014, u regjistruan her pasere rastet të vequar të këti virusi, ndërsa në deri në vitin 2017, nuk pate as një rast zërtar. Da edhe rishfa që ati është të vazhdushme në këto tre vitet të fundit, ku kanë alarmuar organet greke të shëndetit. Virusi i njërit përrendimor, për hapet në përnjët të mushkonjave të infektuara. Në disa rasta e mund të shkaktoj komplikimet të sistemi nërvor qëndror, si encefaliti ose mengjiti, sidomos të grup mosha në 65 vjeqë, ndërko që shumica pacientëve kanë septoma më të lehta. Zonat ku janë regjistruar raste me këtë virus janë prefekturat e Pires, Katerinës dhe Pedës, Pranselanikut, Ksanafit, Kavalës, Laris dhe Atikës Lindore. Si pas specialistëve grekë pritë që të rritët numri rastëve gjasë sezonit të verës, da edhe këshidhon qytetarët për marjen e masave të duhura.